Gjykata kushtetuese ka lënë në fuqi ligjin e vettingut duke rrëzuar kërkesën e Unionit të Gjyqtarëve. Unioni ankimoi 25 nene nga paketa e 3 ligjeve të reformës në drejtësi, duke kërkuar shfuqizimin e tyre me argumentin se bie në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë. Ky vendim nënkupton se nuk ka më diskutime mbi ligjshmërinë e vettingut, dhe ajo që mbetet është zbatimi konkret, duke kaluar në sit të gjithë gjyqtarët e prokurorët.